Universiteti Fanstilianoli në Korç festoi këtë të njëjtën 50 vjetorin e themelimit të tij. Ky universitet ka lindur mbi themelet e Institutit Lart Bujqësor në vitin 1971. Prej 27 vjetësh, ky universitet mban emrin e të madhit Fanoli. Sipas rektorit të Universitetit të Korçës, Dimitri Bello, është përzgjedhur pikërisht kjo ditë për të përuruar edhe fondin Olian. Në ambientet e rektoratit është çelur edhe ekspozita me dorëshkrime, letër këmbime, botime të ndryshme të pa ekspozuara më parë. Rektori Bello shpreh se është duke u punuar që ky fond të digitalizohet dhe të bëhet pjesë e fondit elektronik të bibliotekës shkencore të Universitetit Fanoli. Ky fond i udhurua para 5 vjetësh universitetit nga profesor Nasho Jorgaqi dhe aktualisht jemi në proces skanimi dhe skedimi në mënyrë që të vijet lehtësisht në dispozicion të personave të interesuar, duke u bërë kështu pjesë e fondit elektronik të bibliotekës shkencore të universitetit. Është një fond që fton edhe studiusit e institucioneve të tjera universitare ose jashti. Në këtë kuadër, bashkëpunimi me bibliotekën e qytetit, bibliotekën kombëtare dhe arkivat është mjaft i rëndësishëm. Ish rektori i Universitetit Fanoli dhe tashmë pedagog në të, Alia Shari, shprehet se fondi pa botuar, si dhe veprat e botuara, janë themelet për ngritjen e qendrës së studimeve në Oljane, e cila do të shërbej për studentët, por edhe për studiuesit e filologjisë. Këtë veprimtari dua të përmend ata që kanë dhënë dhe të tjerë që do të japin ndihmesat e tyre për fondin e plot të Nolit. Si thua, gurin e parë në këtë fond e guri profesor Nasho Jorgaqi, pastaj vjen ndihmesa e profesor Arsim Sinanit në Universitetin e Prishtinës,